Grupi i qitës veç akuzohen për dy atentate në Durrës me 4 viktima është duke u verifikuar me intensi për disa ngjarje kriminale të ndodhura në Fier, Tiranë, Durrës dhe Elbasan. Dëshmia bashkëpunëtorit të prokurorisë Krevi Salla tashmë i ka hapur pista të reja oficerëve të policisë dhe prokurorisë, pasi prej një jave kanë hapur disa ngjarje të pasbardhura në katër qarqe. Duke u bazuar edhe në rrëfimin e 22 vjeçarit, është kuptuar se grupi ku Alla bënte pjesë bashkë me të arrestuarin tjetër Altin Ndoci ishin pjesë një skuadre qitësish me pagesë, ku her pas here kryenin dhe grabitje. Altin Ndoci është një personazh i skeduar për vjedhje dhe është duke u verifikuar edhe për një tentativë grabitje në Fier, ku një nga autorët mbeti vrarë nga policia, ndërsa një tjetër i plagosur. Në kuadër të këtyre verifikimeve gjatë këtyre ditëve, janë shoqëruar në polici disa persona nga Tirana, Durrësi, Elbasani, por edhe nga Vlora. Por ajo që është më rëndësishme është fakti se policia e shtetit në bashkëpunim edhe me prokurorinë e Durrësit po verifikojnë me imtësi dosjet hetimore të disa atentateve të pasbardhura në zonën e Elbasanit. Bëhet fjalë për 3 atentate ku dyshohet se kanë lidhje me përplasjet mes grupeve kriminale. Pas këtyre vrasjeve dyshohet se qëndron hije një grupi kriminal tepër të sofistikuar që vepron në këtë zonë dhe që njihet ndryshe si grupi i Sakatit. Dyshohet se antarët e këtij grupi kriminal qëndrojnë pas 3 atentateve mafioze në Peqin, por edhe armatimi të rënd që u gjend në ambientet e karburantit në pronësitë të biznesmenit Ilir Beko në Papër. Të dhënat e grumbulluara nga policia kriminale ngren dyshime se një grup djemsh që veproi në zonën e Peqinit janë të dyshuar si autor të 4 ngjarjeve shumë të rënda të ndodhura në këtë zonë të vogël. Grupi që vepron në këtë zonë dhe që shpesh aktivizon qithësa me pagesë njihet si grupi i Sakatit.